teknike, të bëhet edhe furnizimi me ujë të pijshëm dhe në fund pjesa e rrugës. Por për këtë zonë specifikisht nuk është se kam ndonjë informatë dhe natyrisht duhet të shohim edhe në drejtorinë e urbanizmit nëse të gjitha këto zona janë të ndërtuara me shtëpi me leje dhe t'i realizojmë sipas planit tonë, po gjithashtu duhet ta keni parasysh që kapaciteti financiar edhe i komunës nuk është që brenda një viti të rregullohen të gjitha rrugët ose edhe brenda një mandati të rregullohen të gjitha rrugët. Po, patjetër. Po, natyrisht ne kemi kontrata edhe ose do të kemi sepse të mandatit të kaluar pothuajse janë konsumuar ose plotësisht ose janë në përfundim e sipër edhe të intervenimeve me zhavorr që të ketë një qasje më të lehtë, kështu që në ndërkohë në bazë të kërkesave do i përcjellim me ekipet tona edhe këtë rrugën që ju e përmendët, Po, Brian Beka. edhe të shohim mundësinë për Drejtor, a intervenim mundemi të fillimisht me paktën zhavorr. Po, a mundemi të paktën me ju premtu banorëve që mund të themi të vinë t'ju takojnë edhe t'ua sqarojnë, pra edhe më tutje këtë problem? Po sigurisht zyrtarët e drejtorisë çdo të enjte janë në dispozicion edhe e kemi pjesë të detyrimeve publike që i kemi t'i presim banorët e gjitha zonave të kryeqytetit, kështu që në këtë drejtim zyrtarët e drejtorisë çdo të enjte prej orës 10 deri në ora 12 presin qytetarët, i mbajnë shënimet edhe natyrisht në bazë këtyre.